Për sektorin e peshkimit në Durrës, mungesa e një kantieri detar është një problem akoma më madhor se sa i furnizimit me naftë. Kjo, pasi nëse çmimi i lartë i karburantit dëmton vetëm xhepat e peshkatarve, mungesa e një kantieri rrezikon direkt jetën e tyre. Përballë këtij realiteti, peshkatarët ndjehen të braktisur, pasi bashkë me kantierin e Durrësit thuajse janë shuar shpresat që të vihet në funksionim edhe kantieri i Pasha Limanit. Situata është mjaft e rëndë për sa i përket pjesës së kantierit të anijeve, kantieri detar me shkatarrimin e saj prodhoi një impakt mjaft negativ në flotën e peshqimit, jo vetëm Durrësit, por më mbar Shqipërisë. Ishte një kryevepër inxhinierisë detare dhe u shkatarru, domethënë, pa asnjë lloj përgjegjësie dhe askush mbajti përgjegjësinë se kush e dha këtë urdhër, duke ditur mjaft qartë që një pjesë e kantierit ishte në pronësinë e flotës peshqimit. Pjesa sinkroliftit për shembull ishte ekskluzivisht e drejta e peshqimit, vendoste para të pajisjes se çfarë do të bëhte, por me shkatarrimin e kantierit e kanë kthyer në një grop mjaft malle dhe të parikuperueshme të flotës. Mendojmë që duhet të ketë një ndërhyrje emergjente për ndërtimin e kantierit, sepse dhe kantieri i Pasha Limanit kemi pasur shpresa që do të vete në eficiencë për të kryer riparimin e skafeve të anijeve nga poshtë, ai akoma nuk është vënë në eficiencë dhe me sa dim edhe tarifat në atë kantier janë shumë të larta. Dy dete, Adriatiku dhe Joni, mbi 400 km vijë bregdetare, një flotë e konsiderueshme peshkimi dhe anijeve të transportit. E megjithatë, Shqipëria gjendet aktualisht pas një kantier detar. Kjo situatë i detyron pronarët e këtyre anijeve t'i drejtohen për riparim vendeve fqinje, duke paguar më shtrenjtë një shërbim për të cilin vendyn krenohej deri në fillim të viteve 90.